Turi, logarithonjë, spuna për Shqipërin që duam në qarkun e Shkodrës u ndal kësaj radhe në Dajç. Në këtë bashkëbisedim me banorët e zonës ishin drejtuesi i politikës qarkut, ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati, i shoqëruar nga disa zëvendës ministra. Banorët shprehen shqetësimin për përmbytjet e shpeshta dhe neglizhencën për t'i dëm shpërblyer. Po moment na me një ujë shiut që kullon gjithë katuni atë, e vjene dhe aty, a kanë sistemisht, kanolet aty ka kukullua. Po kanolet janë asi, del drini, më dhe në ta qënga që kanë mu, dhe qënga dhe varle, dhe qënga 30 qa. Ata funksionojnë, herës funksionojnë. I kanë bo blersimit, po që në kanë bo, nuk bohet. Po mas ta bojmë ishto. Ka shkisha. Në përgjigje të këtyre shqetësimeve, Bushati tha se po punohet për një projekt që të përballoj përmbytjet në këtë zonë. Dë vjetë këtu të isharohet banorëve në momentin që projekti do tjeti finalizum bashkë me ne se cilat do tjenë nërhyrjet, cilat do tjenë afatet, që mos me kryu pritshmëri falso për njerëzit, po atë që zotona për me bëmë i thonë që do të bëjmë dhe kjo do tjetë periuda, e kuptojmë që janë punë të zotit, po edhe punë të robit. Në këtë takim, zëvendës ministri i bujqësisë Dhimo Kote bëri të ditur se do të punohet edhe për pastrimin e bunës me draga, me qëllim që të rritet kapaciteti saj për derdhjen e ujit në det.